Partia Liberale ka kërkuar ulljen e gjakrave pas incidentit të ndodhur dje në lagjën qento, ku u sulmoan nga grupe huliganësh autobusi nëmër 65. Partia Liberale thot në deklaratën e saj me shkrim se incidentet së si kjoj i djeshmi janë pasoj e politikës e etnocentrizmit të qeveriz Gurevski. Pëllë ka paralemruar vitin e galuar për dhunën dëretnike, por edhe pas një vit i gjysëm, kjo qeveri dhe institucionet kompetente nuk kanë dërmar asgjë. Për kërkon për ullin e tensioneve, ndërsa për këtë nevojitet për fshire e rolit të qytetarve, familjareve, institucioneve edukativa arsimuese, partive, medjave dhe organeve të rendit, thuet në deklarat. Partia druan se tensionet e tila mund të rezikoj në mënyrë themelore në plan afat e afat gjate mardhënje në